Festivali në Thërë të Shkënga fitues edicionit të 60 të festivalit mbarkombëtar të këngës për fëmijë në kompozim të Zef Çoba dhe me tekst Alfred Çapaliku e kënduar nga Irsa Mashi dhe Samuel Martaneshi. Një emocion i veçantë për duetin pas fitores së festivalit. Këtë çmim do t'ja dedikoj miqve të mi, të klasës, të të gjitha ato aktiviteteve që kam pasur, sepse ato më kanë mbështetur edhe nëse kam edhe në rastet të kyçia emocionale. Shumë emocionuar. I sa ti festivalesh ke konkuruar? I dyti. I dyti. E prisin të shmimi? Të vërtetën jo. Kujtja dedikoni këtë shmimi? Të shmimi dedikoj familjes time. Autorët e këngës Çoba dhe Çapaliku shprehen se ky sukses është i veçantë për të dy. Faleminderit gjithë atyre që e kanë realizuar këtë festival, sepse një çmim është një këngë, por gjitha këngët e bëjnë festivalin. Ne na rrit me këtë festival që fëmijë dhe po më duket vetja, më mirë me besu që jam në moshën e festivalit 60 vjeç. Por ajo që të bën përshtypjen këtë festival është se mosha e Somal Martaneshit që e kam nga ana ime e majt është vetëm 12 vjeç dhe mosha gjithashtu e vajzës që e kam nga ana e djath dhe është rrethuar me sonde me lule është 12 vjeç, kjo është Isra Mashi e shkollës Ismail Xhamali, ndërsa Samueli vjen nga shkolla në Bregun e Bunës, si e ka emrin shkolla jote Liria. Pra dy nxënësa që kanë përkatësisht moshën 12 vjeç dhe 12 vjeç. Pra një moshë tepër rinore, së bashku bën 24, ndërsa ne bashkë me Zefi jemi në moshën e festivalit. Kryebashkiaku i Shkodrës Bars Pahiu shpreh se kjo natë është natë magjishme, jo vetëm për Shkodrën. Ju uroj këtyre fëmijëve të mrekullueshëm shumë suksese në jetën e tyre dhe shpresoj që një ditë nga skenat më prestigjioze, jo vetëm kombëtare, por edhe ndërkombëtare, ato ta kujtojnë këtë natë magjishme shkodrane. Në këtë edicion u ndan edhe çmimi special kujt i Malia, i cili shkoi për korin e festivalit, ndërsa u ndan edhe dy çmime të treta që shkuan për këngët Bareshare, kënduar nga Aislin Kavaja dhe kompozuar nga Shkodran Tolaj, si dhe kënga Veza apo kënga, kënduar nga Maria Kalaja. Çmimi i dytë u nda për këngët Balerina që më yje vallzon dhe kënga Pata Qafgjat.